Pejgamberi 14 i Meroz është Ejubi a.s. Allahu Azza wa Jalla përmend dhe thot: Inna uhajna ilajke kema uhajna ila Nuhi wa nabijina min ba'dihi. Kështu tha na ty të tregum ose të shpallëm ty o Muhammed, qashtu që shi shpallëm edhe Nuhit, edhe pejgamberve që edhen pas Nuhit, edhe qashtu që shi shpallëm edhe Ibrahimit, edhe Ismailit, edhe Ishakit, edhe Jakubit, edhe djemve ose pasarzve të Jakubit, edhe wa Isa wa Ejube, qashtu që shi shpallëm edhe Isait, edhe Ejubit alayhi salam, wa Yunus wa Harun wa Sulayman wa atayna Dawud Zabura, edhe çështë ju shpallëm aty pejgamberëve tjerë, edhe Davudit alayhi salam ja dhatëm Zeburin. Nga ky ajet e kuptotëm se edhe ai është pejgamber, dhe një herit e përmend Ibn Kathiri, thotë më e afërta që vjen këtu ky si pejgamber është arsyeja se ai rrjedh ose ai e ka prej ordhin prej Asib Ibn Ishaqit. Për këtë arsye thotë po e përmend më në fill mas Jusufit alayhis salam. Quran,